27 liderët e Bashkimit Evropian kanë rënë dakord për udhëheqjen politike të bllokut për 5 vitet e ardhshme. Ursula von der Leyen, presidenti i Komisionit Evropian, Antonio Costa, presidenti i Këshillit Evropian, dhe Kaja Kallas, përfaqësuese e lartë për punën e jashtme. Udhëheqësit miratuan gjithashtu agjendën strategjike, një dokument me ambicie të gjerë që synon të drejtojë punën e ardhshme të tre të emërvuarve. Nominimet e von der Leyen dhe Kallas nuk janë përfundimtare dhe ende kërkojnë konfirmim nga Parlamenti Evropian. Në të kundërt, Costa, ish kryeministri i Portugalisë, zgjidhet automatikisht nga liderët e BE-s do të marrë detyrën më 1 dhjetor. Unë do të doja të shpreh mirënjohjen time për liderët që miratuan emërimin tim për një mandat të dytë, tha von der Leyen. Bisedimi midis partive të qendrës nuk u mirëpriti nga grupimet e tjera, veçanërisht kryeministria italiane Giorgia Meloni, e cila kritikoi mënyrën surreale me të cilën ishte vepruar. Meloni, e cila udhëheqi ekonominë e tretë më të madhe të bllokut, bëri thirrje për përfshirje më të madhe dhe diskutime më të thella. Më duket se deri më tani ka patur një mosgatishmëri për të dhënë llogari për mesazhin e dhënë nga qytetarët në kutinë e votimit, tha Meloni në prag të samitit. Viktor Orban, kryeminist i Hungarisë, ishte më i ashpër, duke quajtur marrëveshjen të turpshme. Në fund Meloni votoi kundër Kosës dhe Kallas, abstenoi për von der Leyen, than disa diplomat për Euronews, një veprim kryesisht simbolik për të shprehur pakënaqësinë e saj. Nga ana e tij, Orban votoi kundër von der Leyen, abstenoi për Kallas dhe mbështeti Kostën. E pyetur për abstenimin e Melonit, von der Leyen tha se ishte rëndësishme të punohej mirë me Italinë, si dhe me të gjitha vendet e tjera anëtare.